Përshëndetje nxënës të dashur. Sot në lëndën e matematikës, njësinë mësimore, matja e lëngjeve detyra, do ta mësoni me mua mësuesën Njomza Sulejmani. Kjo njësi nuk është në librat e juaja. Mirë po ju, do të mundoheni që disa prej tyre t'i shkruani në fletoret e juaja. Si që kemi mësuar edhe në njësinë e kaluar, njësia matëse e vëllimit të lëngjeve është litri. Njësit më të vogla se litri janë, decilitri, centilitri dhe mililitri. Këto në mes vete kanë diferencë nga 10. Kur litrin e shëndrojmë në njësi më të vogël, pra në decilitr, atëherë e shumëzojmë me 10. Ndërsa, kur njësin më të vogël e shëndrojmë në njësi më të madhe, atëherë duhet ta pjestojmë me 10. Vazhdojmë me detyrën e parë. Erona ka 3 pako me qumësht nga 1 litër. Sa decilitra, centilitra dhe mililitra ka Erona me qumësht? Ju e dini që 1 litër është barabartë me 10 decilitra, 100 centilitra dhe 1000 mililitra. 3 litra është barabartë 3 herë 10 decilitra, që bëjnë 30 decilitra. Pra, Erona ka 30 decilitra. 3 litra është barabartë 3 herë 100 centilitra, bëjnë 300 centilitra. Erona ka 300 centilitra me qumësht. 3 litra është barabartë 3 herë 1000 mililitra. Bëjnë 3000 mililitra. Pra, Erona ka 3000 mililitra me qumësht. Kalojmë në detyrën e dytë. Duke i shprehur litrat në decilitra dhe anasjelltas, plotësojmë. 3 litra është e barabartë me 30 decilitra, sepse 1 litër ka 10 decilitra. Dhe ne e shumëzojmë. 3 litra herë 10 decilitra bëjnë 30 decilitra. 5 litra bëjnë 50 decilitra. 7 litra bëjnë 70 decilitra. Tani, 70 decilitra duhet t'i shëndrojmë në litra. Ne më herët e thamë që njësit më të vogla për t'i shëndruar në njësi më të mëdha, duhet t'i pjestojmë. 70 pjestu për 10 bëjnë 7, pra 70 decilitra bëjnë 7 litra. 840 decilitra bëjnë 84 litra. 920 decilitra bëjnë 92 litra. Vazhdojmë me detyrën e tretë. Duke i shprehur litrat në njësi më të vogla dhe anasjelltas, plotësojmë. 3 litra është barabartë me 30 decilitra. 5 litra është barabartë me 500 centilitra. Dhe 6 litra është barabartë me 6000 mililitra. Tani, decilitrat i shëndrojmë në litra. 40 decilitra bëjnë 4 litra. 40 pjestu për 10 bëjnë 4. Pra, 40 decilitra është barabartë me 4 litra. 200 centilitra është barabartë me 2 litra. 200 pjestu për 100 bëjnë 2. 8000 mililitra bëjnë 8 litra. Sepse 8000 pjestu për 1000 bëjnë 8. Pra, 8000 mililitra është barabartë me 8 litra. Detyra 4. 1 litër, 2 decilitra dhe 7 centilitra, sa centilitra bëjnë? E përsërisim që 1 litër ka 100 centilitra. 1 decilitër ka 10 centilitra.
Andaj, ne këto i shumëzojmë me vlerat e dhëna. 1 herë 100 centilitra bëjnë 100 centilitra. 2 herë 10 decilitra bëjnë 20 centilitra. Dhe në fund, pasi që i kemi 7 centilitra, ne shumëzojmë 1 herë 7 centilitra bëjnë 7 centilitra. Tani, mbledhim 100 centilitra, 20 centilitra dhe 7 centilitra që bëjnë 127 centilitra. Pra, 1 litër, 2 decilitra dhe 7 centilitra bëjnë 127 centilitra. Ndërsa ju, për detyr shtëpije, 5 litra, 7 decilitra, keni për t'i shëndruar në centilitra. Si dhe 4 litra, 2 decilitra dhe 9 centilitra, keni për t'i shëndruar në centilitra. Nxënës të dashur, ju faleminderit për vëmendjen tuaj. Ne do të takohemi sërish në njësinë e radhës. Miru pafshim.